450 jate dhe mega jate kanë vizituar portin e Durrësit në 8 muajt e parë të këtij viti, duke sjellë të ardhurat të konsiderueshme për arkën e buxhetit të shtetit. Vetëm nga taksa e karburantit në 8 muajt e parë të këtij viti janë realizuar të ardhurat në vlerën e më shumë se 1 miliard lekë të reja. Ndërkohë, parashikimi deri në fund të këtij viti është që kjo shifër të jetë 20% më e lartë se sa ajo e një viti më parë. Vetëm për 8 muajt e parë rreth 450 jate dhe mega jate kanë vizituar portin e Durrësit. Vetëm në 8 muajt e parë të këtij viti është arritur e njëjta sasi e cila u arrit për vitin 2023. Pra, bashkë me shtatorin, tetorin deri në fund të vitit do të jetë rreth 20% më shumë se sa viti i kaluar. Vetëm në sasi janë rreth 22.000 tonë, të cilat janë furnizuar këto jate me naftë pa aksizë, duke i sjellë të ardhurat nga kjo taksë kombëtare rreth 1.065 milion lekë të reja vetëm në buxhetin e shtetit, pa llogaritur këtu taksat që këto mjet e paguajnë autoritetin portual. Durrësi e mban prej disa vitesh titullin e kryeqytetit shqiptar të turizmit, dhe sezoni i suksesshëm veror i këtij viti është reflektuar dhe në statistikat krahasimore të transportit të pasagjerëve në portin më të madh në vend, referuar të dhënave zyrtare, përsa i përket numrit të pasagjerëve që kanë udhëtuar me tragjetet e linjave që lidhin Durrësin dhe Italinë, shifrat flasin për një rritje me 20%. Ndërkohë, dhe viti arshëm pritet të jetë sërish i suksesshëm përsa i përket sektorit të turizmit. Sipas të dhënave paraprake, porti i Durrësit pritet të vizitohet gjatë vitit 2025 nga më shumë mjete lundruese të tipit kroçer. Për vitin 2025 parashikohet një rritje rreth 20% edhe të numrit të kroçera, sepse prenotimet kanë filluar në 2022-shin ku pandemia pati marrë fund dhe do të jetë një numër edhe më i madh. Ditën e sotme në Kalat ishte ankoruar vizitoria e përvitshme e portit të Durrësit, Velira Sea Cloud, që solli në vendin tonë 60 turistë huaj nga e gjithë bota.